الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وإذا أردت بقوم فتنة فاغبطنا إليك غير مفتونين اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسونه فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده ما أمرنا الله تجد مشيش متمشيروسد فلندرم الله جل جلاله زوت كريوسن بطرفة مرسي ذا بكيمة تي شوشن متداشورن تي ذا درغوارن تي محمد صلى الله عليه وسلم dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu xhalla xhalalu i lutemi duke thënë: O Allah, o Zot i gjithësisë, ne prej teje o Zot kërkojmë xhenetin, e sa ti jemi gjallë o Zot na mundso që të punojmë, që të sillemi, që të flasim ashtu siç i ka hije banorëve të xhenetit. O Allah, na ruaj nga zjarri i xhenemit, e sa ti jemi gjallë o Zot, na mundso që të ruhemi nga çdo gjë që mund bëhet sebeb për të dënuar në zjarrin e xhenemit. Prej fjalëve, prej veprave, apo prej sjelljeve. Allahu xhalla xhelalu i lutem, na e forcoj imanin dhe besimin. Allahu xhalla xhelalu i lutem, që të na rregulloj punët e botës tjetër. Allahu xhalla xhelalu i lutem, që të na rregulloj punët e kësaj bote se ne këtu po jetojmë. Zotit i lutem që jeta jonë të jetë shkak dhe sebeb që na shtohen sevapët dhe të mirat. Allahu t'i lutem që vdekja jonë të jetë shkak dhe sebeb që me të na ndërpritet një herë për gjithmonë gjunahet. Dhe mëkatet. I lutem Zotin xhalla xhelaluhu që të jemi prej atyre njerëzve të cilët bëjnë vepra të mira, ndalohen nga punë të këqija, prej njerëzve që i duan njerëzit pa interes, po për hir të Zotit kur i duan, dhe prej atyre njerëzve që kanë arritur atë gradë tek Zoti, saqë nëse ai ka vendosur për të ndëshkuar një popull dhe ne jemi në mesin e tyre, të na largojë prej atij populli me ato mënyra dhe forma që ai din dhe dëshiron. Allahu xhalla xhelaluhu, i lutem që ne sonte këtu të jemi pa përjashtim prej atyre njerëzve për cilët pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka përgëzuar duke thënë se sa herë që një grup njerëzish ulën në një shtëpi për shtëpive të Zotit, siç po bëjmë ne sot këtu, për të përmendur Allahun xhalla xhelaluhu ose për të lexuar Kur'anin, mëshira e Allahut do të derdhet mbi ta. Allahu na mëshiroft. Do të përjetojnë qetësi shpirtërore. Allahu t'i lutem të na qetësojë zemrat dhe shpirtrat. Do të rrethohemi nga melajket e Zotit. Lusë Allahun që bashkë me ne tjenë dhe me lajket e Zotit prezent. Allahu do t'i përmend ati ku ashtë aji, lusë Zotin që t'jemi ne gjithë pa përjashtim, për aty në njerëzve që Zotit i përmend në këto momente ati ku ashtë aji. Amin. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe kur qohën këto njerëz nga këto vende dhe tubime dhe takime, dikush nga qielli thërret dhe thot qohuni, se Zotit u a ka falë gjunahet, gjithat kësijat, Allahu u a ka këthyre në sevape. Lusë Allahun, që të jemi ne për këtyre njerëzve. Amin. Falënderojmë Zotin xhalla xhelaluhu i cili na mundsoi këtë takim sot në këtë shtëpi për shtëpive të Zotit. Falënderojmë Allahun xhalla xhelaluhu i cili ka bë kader për ne të gjithë që të jemi sot në këtë vend ku përmendet Zoti, ku prezantojnë melajkët, ku njerëzit shpresojnë mëshirën e të madhe të Zotit. Es në kam bledhë në këtë vend, vetëm se Allahu xhalla xhelaluhu. E normalisht, kur njerëzit mblidhen, dhe qëllimi i ty në është Zotit xhalla xhelaluhu dhe knajsia e Zotit, Allahu din se si të shpërblej. Lusë Allahu xhalla xhelaluhu, që të kompensoj gjithë besimtarët dhe besimtarët, me të mirat e ti, me bekimet e ti, me bereqetin dhe begatit e ti, si në këtë botë, edhe në jetën e botës tjetër. Vlezër besimtarë dhe motra besimtare, feja e Zotit Islami ka ardhur për të rregulluar njeriu dhe ne këtë e themi gjithmonë.
ka ardhur për të rregulluar të padukshmen e njeriu, ashtu siç ka ardhur për të rregulluar të dukshmen e njeriu. Feja e Zotit Xhelel Xhelaluhu erdhi që të përmirësojë njeriu, erdhi që të orientojë njeriu, erdhi që njeriu të vlerësohet dhe të pastrohet, që njeriu me të vërtetë jetë ai njeri për cilin Allahu në Kur'an tha: "Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim." Njeriu ne kemi krijuar në formën më të mirë. Njeriu është krijesa më e mirë e Zotit Xhelel Xhelaluhu. Mirë po njeriu në natyrën e ti ka harresën, në natyrën e ti ka hutimin, në natyrën e ti ka ngutjen, në natyrën e ti ka shumë gjëra të cilat e largojnë njeriu nga ky krijim i bukur dhe i mrekullueshëm që Zoti Xhelel Xhelaluhu e krijoi njeriu kur e krijoi. Për këtë arsye dhe Zoti solli profetët, solli pejgamberët, solli librat, që njerëzit kthehen pikrisht tek ajo gjë e bukur dhe e mrekullueshme që Allahu Xhelel Xhelaluhu i krijoi njerëzit dhe për hir të cilës Zoti Xhelel Xhelaluhu i krijoi njerëzit. Allahu Xhelel Xhelaluhu i solli pejgamberët në tokë që njerëzve t'ju mësohet rruga e Zotit, jo vetëm kaq, por që njerëzit përmirësohen, që njerëzit jenë njerëz të mirë, që njerëzit të kenë shpirt të mirë, që njerëzit të jenë të përkryer dhe të përsosur në ato që nuk duket përpara asaj që duket. Nëse njeriu bën si i mirë, duket si i mirë dhe shfaqet si i mirë, dhe faktikisht e brendshme e tij nuk është përsos, e padukshme e tij nuk është në rregull, kjo atij nuk do t'i bëjë shumë dobi, nuk do t'i bëjë dobi. E nëse njeriu pretendon të kundërtën, pretendon se brenda tij është në rregull dhe është mirë, dhe jashtë tij e dukshme e tij nuk tregon asnjë shenjë se brenda ka shëndet, atëherë ky nuk është argument se ky njeri brenda tij është mirë. Për këtë arsye njeriu duhet bëj koordinimin dhe kombinimin mes të padukshmes, mes të brendshmes dhe të jashtmes. Allahu Xhelel Xhelaluhu ka treguar në Kur'an se profetët i ka sjell me mision, dhe pjesë e këtij misioni është rregullimi i të padukshmes, rregullimi i të palexueshmes. Faktikisht ne e quajmë padukshme se për ne është e padukshme. Ne e quajmë palexueshme se për ne është e palexueshme. Po faktikisht ajo tek Zoti nuk është e padukshme. Faktikisht tek Zoti ajo nuk është e palexueshme. Tek Zoti Xhelel Xhelaluhu çdo gjë lexohet. Tek Zoti Xhelel Xhelaluhu çdo gjë është e qartë. Mirë po ne flasim për parimet ose për parametrat tonë, themi e dukshme ajo që na shfaq dikush. E padukshme ajo që ne nuk ja lexojmë dot, por është Zoti Xhelel Xhelaluhu i cili ja lexon njeriu. Allahu Xhelel Xhelaluhu thot: "Huwallazi kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun." Dërguam në mesin tuaj një profet për jush, një njeri nga ju, një dërguar nga mesi juaj, i cili kishte një mision. Kush është misioni i tij, o Zot? Thot, misioni i tij ishte t'ju lexojë njerëzve fjalët e Zotit dhe t'i pastrojë shpirtrat e tyre. T'ju mësoj ligjin, t'ju mësoj traditën dhe t'ju mësoj gjëra që ata më herët nuk i kanë ditur. Pra mision, detyrë. Me çfarë detyre ka ardhur pejgamberi në tokë? Dy. Ti mësoj njerëzit dhe ti pastroj ata. Ti mësoj çfarë kënaq Zotin, çfarë thot Zoti etj, si fitohet ahireti, si fitohet kënaqësia e madhe e Zotit etj. Dhe e dyta, që njerëzit ti pastroj. Shpirtrat e tyre të pastrohen, njerëzit të vlerësohen. Ky është qëllimi. Është qëllim profetik kjo punë. Dhe pikërisht ne vim me këto mësime inshallah taala dhe me këto ligjërata që janë pikrisht për këtë arsye dhe për këtë qëllim. Pastrimi i shpirtit, vlerësimi i të brendshmes, rregullimi i të padukshmes, rregullimi i asaj pjese për cilën pejgamberi sa osem thot, nëse rregullohet tek njeriu, është i rregulluar. E nëse nuk është i rregulluar, si bën dobi asgjë, çfarëdo që të bëjë njeriu në pamjet jashtme apo në pjesën e tij të dukshme. Dhe vin pikrisht adhurimet e islamit, si namazja, xhirimi, zeqati, haxhi, leximi i Kur'anit, dhikri për cilën ne folëm në mësimin e kaluar, pikrisht për dy arsye. Arsyeja e parë si një mjet dhe një mënyrë dhe një
formë për kushtimi dhe adhurimi ndaj Zotit Xhelaluhu si një sprovë që duhet bërë se është adhurim. Për ndryshe nuk naqet Zoti, po nuk ju falë, po nuk agjërove etj. Deri në fund. Pjesa tjetër e këtyre adhurimeve është se këto adhurime ashtu siç vijnë në vijë të dukshme në njeriu, që do thotë ka 5 kohë namazi që duhet falet, ka një muaj në cilin duhet agjëroj, ka kohë në ditën e tij kur duhet përmendi Zotin, ka kohë në ditën e tij kur duhet lexoj Kur'an, gjitha këto është pjesa e dukshme. Të njëjtat efekte, ashtu siç jep në të dukshmen e njeriu, adhurimi jep efekte në të padukshmen e tij, në të brendshmen e tij. E pastron, e dlirëson njeriu. Të gjitha adhurimet ndikojnë tek njeriu në pastrimin e tij, në dlirësimin e tij. Varet se sa e ndjen njeriu adhurimin, ky është sekreti. Se sa më shumë ta ndjej njeriu adhurimin, sa më shumë ta ndjej, sa më shumë ta përjetoj, aq më shumë do të ndikojë adhurimin në përmirësimin e tij, në pastrimin e tij, në dlirësimin e tij. Për këtë arsye njeriu i cili e fal namazin me përkushtim, i cili e fal namazin me përqendrim, i cili e përjeton namazin në çdo hap të namazit, nuk mund të jetë jeta e tij, nuk mund të jetë jeta e tij si dikush tjetër i cili fal namazin se duhet ta falë dhe kaq, me fjalë mbaroi punën. Po kështu dhe leximi i Kuranit, po kështu adhurimet në përgjithësi. Varet se si jeton njeriu. Sa më shumë ta përjetoj, sa më shumë ta ndjej, aq më shumë do të pastrohet. Sa më përcipas ti bëj, aq më shumë musliman çuditshëm shef në jetë. Po musliman çuditshëm. Sepse edhe bota çuditet, thotë si ka mundsi pa i fal namaz. Po pra pa i fal namaz, kaq. Po se si e fal namazin? Si ka mos i ai gjë, mand edhe Ramazan, po mand për Ramazan, po se si e mand këtë Ramazan? Si ka mos i ai e bën këtë punë, apo i bën këtë sjellje, ndërkohë që ai lexon Kur'anin? Dakor, pra e lexon Kur'anin, po varet se si e lexon Kur'anin njeriu. Dhe se si e përjeton leximin e Kur'anit. Dhe jo gjithmonë Kur'ani është udhëzim, se ndonjëherë mund të jetë Kur'ani argument kundër njeriu. Allahu na ruaj. O në nëzilu minë në Kur'ani, ma hua shifaun, wa rahmetun lil mu'minin, wa la e zidu dhalimin e ila khasara. Ne Kur'anin për besimtarët e kemi zbrit kurim, ilaq, shërim. Nërsa zullum qarve, i njëta gjë, Kur'ani do t'ju shtoj humbjen dhe shkatrimin. Pra është i njëti ilaq, kur përdoret ke besimtarë është kurim, shërim. E njëta kokur, kura e merë jo besimtari, shërben që e qkatrohet edhe më shumë, Zotin arrujt. Kështë që varet se si e përjeton njëriu, varet se si është njëriu në momentet e adhurimit. Po nëse do t'i përjetoj ashtu si që ne kemi thënë, me ato urtësi dhe qëllime që janë përmend, ti e shi sigurt se jeta e njëriut ka përndryshuar. E nëse janë adhurime që bëhen pa i ndjerë njëriju, pa ja ditë, dhe më thënë atë shien, dhe adhurime që bëhen thjesht dhe pa lënë gjurmë të këshpirtet dhe të këzemra e ti, do të ndodhe e që ne e thamë pak më herët. Është një adhurim shumë i veçantë për cilin ne do të flasim sot, po që ndoshta nuk flitet shumë për të. Sepse shumë për njerëzve kujtojnë se ky adhurim është momental. Ndërkohë që faktikisht Zoti Xhella Xhelalu në Kur'an shumë herë i fton njerëzit të ky lloj adhurimi. Ndoshta ne në një moment caktuar kur shohim diçka në internet për shembull mbi një krijesë të Zotit apo diçka, për një moment habitemi dhe me kaq e kalojmë. Ndërkohë që Zoti neve na ka mësuar që kur të lexojmë Kur'anin dhe kur të meditojmë në leximin e Kur'anit, na ka mësuar që janë disa gjëra që njeriu duhet ndalet, dhe pikërisht kjo është tematika e mësimit sot, meditimi, adhurimi i meditimit dhe ndikimi i tij në pastrimin e shpirtit. Si ndikon? Dy janë momentet interesante që kanë bënë me këtë adhurim, pastaj ne do të trajtojmë gjërësisht. Momenti i parë që është shumë interesant që ka të bëjë me këtë adhurim është suneti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam
në lidhje me momentin kur zgjohet nga gjumi, kur e nis ditën e tij. Kush është suneti? Suneti është që muslimani në ditën e tij dhe kur e nis ditën e tij të lexojë 10 ajete nga fundi i surës Ali Imran. Kush janë këto 10 ajete? Inna fi khalqi s-samawati wal-ardhi wa ikhtilafi l-lejli wa n-nahari la ajatin li uli l-albab. Dhe në fund. 10 ajete. Zotin në këto 10 ajete i fton njerëzit që të meditojnë krijimin e qijeve, krijimin e tokës, krijimin e ditës, krijimin e natës, të meditojnë, të marrin mësime, etj. Etj. Po të ishte ky një adhurim i thjesht, ose një adhurim, si më thënë, që kalon shpejt, pse kjo punë duhet bërë për ditë për shembull. Gjë tjetër është ditën e xhuma. Ditën e xhuma është mirë që muslimani, pra imami i xhamis, të lexojë për muslimanët në namaz një sure që quhet El Insan. Njeriu. Aty Zoti xhelaluhu flet për krijimin e njeriu. Po mirë, njeriu nëse mediton për shembull thotë po xhuma për xhuma, do të thonë e paskat nevojshme njeriu për të kujtuar që ka nevojshme. Ose për shembull rasti i surës Al-Kahf. Mënyra se si nis dhe mënyra se si mbyllet dhe çfarë ka brenda surës Al-Kahf. Për këtë arsye kanë bastonë burrat e moçëm një orë meditim në krijim, është më e vlefshme për njeriu, më e dobishme për të se sa të rit duke u fal gjithë natën. Trit meditoj. Po nëse njeriu mediton në krijimin e Zotit, çfarë përfiton? Bëhet fjalë njeriu meditoj në krijimin e qijeve dhe tokës. Çfarë zbulon njeriu kur përballet me krijimin e qijeve dhe tokës? Dobësinë e tij. Nevojën e tij për Zotin. Pa nevojën e Zotit për të dhe për adhurimin e tij. Dobësinë e tij, fuqinë e Zotit. Normalisht nëse njeriu, domethënë, pozicionohet kështu përballë krijimit të Zotit, kjo do të lejë efektet e veta në përmirësimin e njeriu. Njeriu do të thotë prit ku jam? Ku po shkoj kështu? Sikur mos kishte mesazh tjetër mbas meditimit në krijim. Vetëm faktin se Zoti nuk ka nevojë për adhurimin e adhuruesve. Dhe se kjo botë funksionon, kjo ekzistencë funksionon me apo pa ne. Ka qenë, është dhe do të jetë. Dhe Zoti Xhelaluhu është ai i cili ka marrë përsipër dhe ka garantuar jetën e saj deri në një afat, deri në një kufi, deri në një moment. Këtu njeriu e kupton se sa i dobët është, këtu njeriu e kupton se sa i vogël është, këtu njeriu e kupton se sa nevojë ka ai për Zotin. Xhelaluhu. Këtu njeriu fillon dhe jep përgjigjet për ato pyetjet e tmerrshme, cilat nuk kanë përgjigje vetëm se në Islam. Allahu Xhelaluhu thot: "Awalam yatafakkaru", në një ajet tjetër kuranor, "Awalam yatafakkaru fi khalqi s-samawati wal-ard wa ma batha fihima min dabb". A nuk mendojnë njerëzit në krijimin e qijeve dhe tokës? A nuk awalam yatafakkaru? Tafakkaru është meditimi. Et tafakkur është të mendosh thellë.
të mendosh të kthehesh, të mendosh prap të kthehesh. Tha Zoti, a nuk meditojnë njerëzit në krijimin e qiejve dhe tokës? Dhe normalisht goditja më e madhe që marrin jo besimtarët, ata cilët pretendojnë se nuk ka fare, është pikërisht ky moment, momenti i krijimit të qiejve dhe tokës. Pasi rastësia ose vetvetiu nuk mund të ketë përsosmëri. E zem se ndonjëherë rastësisht mund bëhet diçka. Po e që tjetë rastësia ka që përkryer dhe përsosur në çdo detaj. Duke filluar me atomin, me qelizën, me molekulat, me gjymtyrët, çdo gjë është e përkryer dhe e përsosur në detaj. Ma ya'zubu anhu mithqalu dharra fi samawati wala fil ard wala asghara min dhalik wala akthar. Nuk humbet, nuk ka humb prej mbikëqyrjes Zotit as gjë në qiej dhe në tokë, as sa grimca, as më e vogël se sa grimca. Çdo gjë është e mbikëqyrur, çdo gjë është e ruajtur, çdo gjë është nën kujdesin e të Madhit Zot. Për këtë arsye Zoti i fton njerëzit dhe ju thotë, ore meditoni. Diku tjetër ju thot, kulsiru fil ard, ecni në tokë, shëtitni dhe shihni. Sepse njeriu ndoshta mbyllet, sidomos në këto kohë të vështira, kur njeriu rrethohet nga betoni, kur njeriu rrethohet nga makinat, kur njeriu nuk e sheh dot as qiellin më, sepse dalin janë dritat e natës që nuk ja mundsojnë as shohim më yjet. Nuk bëhet fjalë më për pema, apo nuk bëhet fjalë për male etj etj. Zoti thot, shkëputu, dil. Dil dhe kupto se mas kësaj bote që ti sheh dhe që të ka futë në burg është një Zot i cili ka krijuar, i cili ka meritat e tij dhe i cili duhet falëndëruar, jo thjesht kupton pas ka Zot. Po pastaj ky Zot çfarë meriton prej nesh? Meriton prej nesh adhurimin. Meriton prej nesh përkushtimin, meriton prej nesh ti përulemi. Meriton prej nesh t'i përgjërohemi, meriton prej nesh t'i lutemi, meriton prej nesh që çdo hall dhe çdo nevojë t'ja themi atij dhe mos t'ja themi krijesave. Për këtë arsye dhe Zoti Xhelel Xhelaluhu e merr njeriun, po ta shohësh në Kur'an, subhanallah. Një herë të merr tek yjet, pastaj çon tek toka, pastaj çon tek dielli, këhëna, bota bimorshta. Madhështinë e qiejve, botën e qiejve, pastaj thot, ore, o fija më fusikum, e felatu pësirun, po në vetët tuaj, thot, se mos u hëtoni, thot, shifë në vetët tuaj. Vetë mënyra se si zhvillohet dhe se si krijohet njeriu, si nisë, dhe pastaj si zhvillohet etapë mas etapë, etapë mas etapë, etapë mas etapë, dhe dalim ne në jetë. Si thot Zoti Xhelel Xhelaluhu, nga lëngu që del prej shpinës njeriu dhe prej drasës krahërorit, llogaritë pak rrugën, çfarë ndodh me fjalë. Dhe si Zoti Xhelel Xhelaluhu ka përgatitur situatën, deri në atë formë që shkon në bashkim, pastaj fillon shumimi i qelizës. Pastaj vjen një moment që qelizat ndahen, si ndahen. Ato kanë një origjinë. Nuk është se janë në qysh në origjinë 5 llojesh, që pastaj të ndahen në kockore, në nervore, në mish. Një është ajo. Pastaj është bërë 2, pastaj është bërë 4, pastaj është bërë 8, pastaj është bërë 16, pastaj është bërë 32, pastaj është bërë 68, pastaj e kështu 100, e kështu me radhë vazhdon. Pastaj vjen një moment që ndahen punët. Si u ndan? Kush i ndau? Pastaj fillojnë ndahen organet. Kush i ndau? Si u ndau? Pse pikërisht duhet të ishin këto qeliza, ato qeliza për të cilat do të dalin qelizat qelçore? Pse duhet të ishin këto qeliza, pikërisht këto qeliza për të cilat do të dalin qelizat kockore?
Pse du të ishim prekisht to që liza këto, ato që liza për cilave të dalin, që lizat e muskujve. E kështu me radhë. Si u ndan, kush i ndau? Pse si bëhet ajo ndarja aty brenda, këtu është koka, që lizat e kokës, fillojnë zhvillohen vete, si kur tjetë diçka në vete. Që lizat e duarve, që lizat e këmë, pas taj vazhdojnë poshtë, në të brendshme në njëri jut, në aparati tretës, aparati urinar, e kështu me radhë, që ta zhvillohen. Kush i orientoj këto që liza, kush i mësoj? Ne nga që i kemi këto gjëra prezente dhe i prekim gjithmonë, dhe i përjetojmë gjithmonë, nuk i ndjejmë, mirë pa arrojmë se është një zotë. Për këta është çdo xhumat ka thënë, hel eta alel insani hinu min ed-dehri, çdo xhumat lexohet, është mirë që të lexohet, në namazin e sabau ditë në xhumat, hel eta alel insani hinu min ed-dehri, lem yekun shay'en madhkura, inna khalaqna l-insana min nutfatin, emshajin, nebtelihi, fejalnahu samian basira. Thotë Zoti ka qenë një kohë kur njeriu s'përmendej. Edhe me të vërtetë, njeriu si krijesë ka qenë një kohë në krijim që s'ka qenë përmend. E pastaj erdhi, u fut në radhë. Po edhe ti si njeri, mos mendo për atë racën e parë të njerëzit, edhe ti për veten tënde. Ku je përmendi? Ku ke qenë para 100 vjetësh? Thot njëri këtu, thot unë para 100 vjetësh jam përmend. Ke qenë i pa përmend. Po si erdhe, thot Zoti, e krijuam atë, thot prej emshaq, prej një përzierje. E prej kësaj përzierje çuditshme, që është e neveritshme. E ke parti këtë përzierje po ta lesh në natyrë çfarë ndodh me të? Kjo përzierje po të lihet në natyrë bëhet e neveritshme për gjithë njerëzit, e heq rrobën e lan, si mashkull dhe si femra, shumë e neveritshme. Prej kësaj ke ardhë, këtu e ke origjinën. Pastaj lind njeriu dhe vjen jetë në kësaj bote. Si, dhe më thonë, kush e udhëzoj më vëlla, që të dalin në këtë drejtim, që të godasi atje poshtë. Pasaj, kur del njëri unë jetë në kësaj bote, që ndodhë me të? Kush e udhëzon për të shku ke gjiri në nëzvet? Dhe nuk është aji e thith një herë, nuk gjeti qumësh dhe e la. Jo e thith, deri sa dali diçka aty. Kush e udhëzoi, kush orientoi? Por mos më folur pastaj ndryshimin fiziologjik tek nëna. Në momentin kur ajo mbetet shtatzën, fillon ndryshon rruazat e gjakut, kalciumi, fosfori, probleme ku dëgjon, duhet marrë hekur, duhet marrë ndryshime. Dhe shkojnë gjëra duke u përgatit njëkohësisht me zhvillimin e embrionit. Dhe i sa të vi momenti kër njëri ju të dalin jetë në kësaj bote. Pasaj shkon fëmija të këgjiri, ushqehet. Dhe i sa vi një moment që shkëputet. Pasi të shkëputet njëri ju? Dhe i sa të shkëputet, ka ndodhë një transformim tjetër të këgjiri ju. Që është zhvillimi i gojës ti. Sepse po ti ishte ashtu se shka dal nga barku i nonës, nuk mund do të vazhdonte. Vetëm se me qumshtin e gjirit, jo. Ndodhë një transformim të kaj, që ndodhë në njërë me prindrit të ri, në muaj në 4, apo në muaj në 5, alarmohen temperaturë, s'ka analizë që e merë për sipër, nuk ka si koment, dhe në basë disa ditësh, shohin se diçka ka fillu dali nga nofulla e fëmijës tyre. Subhanallah, vazhdon, transformimi, regullimi, nga një indë, kordë që është deri në atë moment, ajo pjesë aty, mbin diçka, me cilën një ju e hanë kordën, e shkatron kordën, hanë dhe kockat. E kështu me radhë, rritet një ju, zhvillohet, fëmija bëhet, do më thonë rritet, zhvillohet, fëmija fillon kupton të mirën, të keqen, dalon gjërat e dëmshme, dobishmen, enzeta, eftota, kjo është mirë, kjo është keq, fillon mëson, pastaj vazhdon rritet derisa bëhet adoleshent dhe fillon të kërkojë pavarësinë dhe i sheh gjërat pak më ndryshe.
do ndajt këtë zërin e vet, këtë fjalën e vet, sepse është mosha e tillë. Fillojnë disa ndryshime të tjera fiziologjike tek njeriu në këtë moshë. Dhe këto sipas gjithë shkencëtarëve janë të arsyetuara si sjellje dhe veprime për moshën që ai ka dhe për dhe duhen marrë me shumë delikatesë, se mund çoj në ndryshjen e tij dhe të karakterit të tij. Pastaj e kalon këtë fazë, futet në një fazë tjetër që janë fazat e shqetësimeve, e ndjenjave. Pastaj rritet edhe më shumë dhe me rritjen e tij ngarkohet edhe më shumë me barra, me hallë dhe me probleme, ndryshojnë dëshirat e tij. Nuk është dëshira e njeriu siç kur ka qenë 3 vjeç me dëshirat e tij kur është 5 vjeç. Dëshirat e tij kur është 5 vjeç me dëshirat e tij kur është 7 vjeç. Dëshirat e tij kur është 7 vjeç me dëshirat e tij kur është 10 vjeç. Dëshirat e tij kur është 10 vjeç me dëshirat e tij kur është 13, 14. Me dëshirat e tij kur është 18, 19, 20, 24, 25, komplet gjërat shihen ndryshe, fillon mendon ndryshe. Ajo më vonë pastaj kur filloi të ndjej diçka apo të dashurohet apo të fejohet apo të martohet, pastaj duke u rrit, vazhdojnë, ndërkohë njëkohësisht vazhdon kush rritja dhe zhvillimi i tij. Rritet pjekuria e tij, rritet njohuria e tij, përvoja e tij me jetën, përplasjet me jetën, ndërkohë që nga krahu tjetër edhe hallet dhe problemet i shkojnë në paralel. Derisa arrin një moshë që është kulmi, pastaj fillon edhe thyet, po nga krahu tjetër prapë nuk e kupton. Tafmaja, lakmia nuk ndryshojnë, vazhdon jeta e tij. Pra vetëm kaq të shofi njeriu tek njeriu, tek vetja e tij, tek krijimi i njeriu. Kupton se prit se unë ku jam dhe si jam dhe çfarë kërkohet prej meje. Po mirë, unë faktikisht nuk e kam mbaruar historinë, sepse vazhdon puna, vazhdon deri kur? Deri në vdekje. Njeriu i rritet numri i viteve ose numri i moshës, mirë po dy gjëra vetëm rinohen tek ai. Kush janë këto dy gjëra? Dëshira për të jetuar. Sa vjeç je thot? 120. Hajde se mjaft pas ke shku. Pse tha pa ha bukën tate? Sa je tha 120? Pa ha mirë që e ke mirë, që e ke tamam. Pse tha po të ha bukën ty tha? Ska në njërë ngopje, ska. Edhe tjetra kush është? Dëshira njëriu për të pas. Të e në fund, do që të ketë, do që të ketë. E një egojën e ti dhe shpirtin e ti nuk e mbush vetëm se kush. Vetëm se dhe ju. Ne kërë e themi kështu, themi, po e vërtet është, mirë po problemi është se ne këto që ne i thamë, kaq shpejt dhe më thonë, jemi faktikisht duke i kalu vetë. Për këta shtu edhe njëri ju duhet të mendoj se si do të takoj Zotin e ti. Sepse këto situata ecin, zhvillohen, dhe problemi i këtyne situatave ose i këtyne fazave të zhvillimit njëriut është se nuk ka një, si më thënë, një model të caktuar që do të thotë që ti do të shkosh deri këtu. Absolutisht. Këtë 30 këputët filmi. Apo së ndodhë kështu në herë? Këputët filmi këtë 35, apo së ndodhë në herë kështu? Putet filmi ke 40, apo së ndodhë dhe jërë këshu. Ate qarë kërkohet për teje, robi Zotit? Kërkohet për teje që mos u huto, po jive menëshëm, medito, sepse nuk ke më shansë të dytë, këtë fiksoj e mirë me fja. Nuk të përsëritet më rasti, nuk të jepet më shansë. Për këtë arsye, jo më këtë Zotit thot, u afijem fusikum, e fela të bësirun, thot Zotit në vetë të e nuk shini ju, o duke njësë nga fillimi dhe në fund. Pasaj më saros, aji që të kryoj herën e parë, nga jo, që thamë ne potalesh në natyrë, bëhet e ndyrë, bëhet e qelë, bëhet e fliqurë, a është i plotfuqishëm, thot edhe jërë këtheu, jërë së qishë, se ke bërë të thonë në vari. Pa meditimi e bon njëjën të ndjej dopsin e ti, nevojën e ti për Zotin,
Dhe meditimi e kthjellon njeriu, e kthjellon. E kthjellon se kupton se e ardhmja e tij është përpara. Dhe se është një botë krejt tjetër që po e pret. Dhe se një ditë padyshim do të takoj Allahun, krijuesin e tij. Për këtë arsye e bën njeriu që të filtrohet. Apo flasim për pastrimin e brendshëm. Kjo e bën njeriu që të kthjellohet, filtrohet dhe të shohë gjërat ashtu siç janë. Dhe mos mashtrohet, të largohet problematikave që ndonjëherë e marrin njeriu në peng dhe nuk e lejnë që njeriu të eci përpara dhe të zhvillohet për të fituar kënaqësinë e të madhit Zot, Xhella Xhelalu. Jo vetëm kaq, po një gjë e tillë e bën njeriu më të qëndrueshëm në fe dhe në besim. Për shembull, do të japim, i kam përmend si momente që Zoti Xhella Xhelalu i fton njerëzit për të medituar. Për shembull, një rast thot Zoti Xhella Xhelalu, a nuk meditojnë ose i fton Zoti njerëzit në krijimin e qiejve? Po mirë, njeriu sa ka mundësi të meditojë në qiej? Ajo që sheh syu njeriu nga qielli është shumë pak nga ajo që faktikisht është qielli dhe bota e qiejve, shumë pak. Me po kjo përsosmëri në botën qiejllore duhet të çojë ku tek ai i cili ka krijuar këtë botë kaq të përsosur. Dhe se ta mendosh pak veten tatë kush je ti përballë kësaj bote. Një herë ne e përmendëm hutbën e xhumas, pozicionimin e tokës me diellin. Pastaj pozicionimin e diellit me një yll tjetër. Pastaj pozicionimin e atë yllit tjetër me një yll tjetër, me një yll tjetër etj etj. Dhe kur rreshtoheshin këto të gjitha në një vend, po të rreshtoheshin në një vend, toka nuk dukej fare. Toka nuk dukej sikur si më thon një pikë e vogël, një pikë rëre përballë disa topave shumë të mëdhej me fjalë. Tani ti on njëri që mbahesh më të madh, e që hutohesh, e që s'bjer mendja për Zotin. Kush je emër Zotni? A e ke pa në herë vetën tatë nga Malidajtit? A dukesh kur ecën Tiranë? Nëse të dashim që vetën tatë nga Malidajtit, edhe ti jetu ka ecën Tiranë, kë rruga Kavajsës, kë rruga Durësit, a do të anë të shifsh e vetën tatë e hiqë? Asgjë. Po si kur të shifsh e qikë më lartë vetën tatë nga Hona apo nga i vend tjetër. Kush je emër Zotni? Pra, ftesa e njerëzve në meditimin e qiejve dhe botës qiellore nuk është të thënë kështu kot. O Zotni, nëse ti përballesh me një botë galaktikash, miliarda, ku gjithë se cila për tyre funksionon perfekt, po Zotë që i ka kryuar këto mërë, kush është ai që i ka kryuar këto? Nëse ne nuk perceptojmë do të krahasojmë tokën me yjet të tjera, sepse zhduket toka nga harta, po galaktikat dhe milionat, po mënyra se si funksionojnë, thjesht kaq ti duhet kuptosh, se kush është Zoti me cilin ti ke të bësh. Për këtë arsye Zoti herë tjetër e fton njeriu që të meditojë në krijimin e tokës, si është krijuar toka. Për këtë arsye ne themi që tek muslimanët fillojnë bazat e të gjithë shkencave. Se Zoti do të meditojë në krijimin e qiejve, në yjen, planetet etj etj. Me sy thjesht nuk bëhet kjo punë. Për këtë arsye muslimanët kanë shpik teleskopin etj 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 etj. I kanë hudh bazat. Bëhet fjalë kur në atë kohë në Evropë dhe në Perëndim njerëzit digjeshin turën e druve nëse thoshin fjalë të tilla apo heretizma të tilla. I thonë Zoti Xhelel Xhelal diku tjetër njerëzit orë meditonin në krijimin e tokës. Dhe për Zotin e Madh, vetëm të shohësh mënyra se si Allahu Xhelel Xhelal ka kriju tokën. Është mrekulli, është e mahnitshme, është e përsosur, e përkryer. Por është një Zot mas kësaj pune. Si ka mundësi më vëlla vetëm kaq të mendosh me fjalë.
një top, një lëmsh, që ka më shumë ujë se sa dhe, dhe që ndronë ajo nuk derdhet. Pa e man pra thot shkenca, e ka gjithë shkenca emrin. Po që shkenca, që farë emri ka vën shkenca, thot e man forca e gravitetit. Dakord? Kushe krijoj? Kushe bëri këtë forcën e gravitetit? Si erdi? Kushe soli? Dakord, shkenca i vuri emrin, po nuk është ajo gjithë shka. Sepse kjo forcë ka funksionuar dhe ka ekzistuar dhe përpara se shkenca t'i gjejte emrin. Si janë vendosur malet në tokë? Si janë vendosur? Dhe përse janë vendosur? A nuk do t'ishte mirë toka pa këto gure, pa këto malet ishte gjithë? Dhe, po jo pra se kështu themi ne, mirë po Zotit thotë diçka tjetër. Thotë i kemi vendosur malet për ta mbajtur, për ta bërë qëndrueshme. Pastaj, në më thonë, kjo është ajo që ne shohim, po poshtë maleve, çfarë ka? Çfarë gjendet? Kush e udhëzoi njeriu për të gërmuar, për të nxjerr hekrin, bakrin, kromin, apo mos e përmendni kromin, se jena në Shqipni, aluminin e ku dëgjon etj. Kush e udhëzoi? Kush e orientoi? Mediton në botën bimore. Nuk mund të jetë evolucion, nuk mund të jetë asi. Nuk mund tjetë vetë vetiju. Vetëm për i figjve sa loje ka. Vetëm për i rushit sa loje ka. Vetëm për i ullinjve sa loje ka. Vetëm për i manave sa loje ka. Vetëm për i rushit sa loje ka. E tjerë gjërë që ne i dim apo nuk i dim. Si ka mundësi? Nga erdhen? Si erdhen? Kush i solli? Ushqen nga i njëti ujë. Nga njëta balë, nga njëta tokë, kjo dele thartë, kjo dele omën, kjo dele e idhët, kjo tjetra. Kjo shërben për stomakun, kjo shërben për dhimbjet e kokës, kjo shërben për diçka tjetër. Futu pastaj në botën shtazore. A nuk ja vlen që me majtë një mësim vetëm për milingonën dhe për botën e milingonave? A nuk ja vlen me majtë një mësim vetëm për bletën dhe botën e bletës se si funksionojnë? A nuk ja vlen me majtë një mësim për zojt dhe për botët e zojtëve se si funksionojnë? Mos fol pastaj për ato gjëra që janë shumë domosdoshme për jetën tonë, që janë bagtit, ku futen këtu lopët e delët e ku dëgjon gjethet e trasha e të voglat e tjerë, futu në detaj pak se si funksionon, si ushqehet dhe çfarë merr ti prej saj, dhe sa të nevojshme e ke ti. Këto nuk mund të jenë rastësi, këto nuk mund të jenë kot. Zoti kot nuk thot meditoni dhe kuptoni se keni të bëni me një Zot i cili është i përsosur, i përkryer, perfekt, absolut, dhe nuk shpëton asgjë prej ti. Njëju duhet meditojnë këto gjëra sepse harron të falenderoj. Kujton se diellin e ka borx Zoti që e ka sjell. Kujton se ajri që thith dhe që nxjerr, kujton se duhet ta prodhoj dikush për të me fjalë dhe kaq dhe pik. Dhe harron se është një Zot i cili e ka krijuar atë për njeriu dhe në shërbim të njeriu. Dhe vetëm kaq, për çdo gjë që Zoti Xhelalu ka krijuar për njeriu. Dhe njeriu çfarë del rezultati? Ë? Khasimun mubin. Çdo thot khasim, hasm. I del hasm kujt? Zotit Xhelalu. Kundërshton Zotin, si bindet Zotit. Dhe kështu haptas qartë. Dhe që është më rëndësishme në gjitha këto është se Zoti i thot njeriu or rob, o njeri, medito se unë që jam i plotfuqishëm për gjitha këto, jam i plotfuqishëm për ty që të rkthej edhe një herë, mos kujto se më shpëton dot.
mos kujto se do të shpëtosh. Ti do të kthehesh pa tjetër të kun, nuk ke ku të shkosh. Për Zotin, kur përgatisja këtë mësim sot, po shihja të më thënë, të krijimi njerëzit. Subhanallah. Tani pyetja shumë e thjeshtë. Ai që e krijoi për herë të parë, a nuk është i plotfuqishëm ta rikthej prapë? Unë nuk e kuptoj ku qëndron çudia e njerëzve. Për këtë arsye, vëllezër, po të shohësh ajetet që kanë zbrit në Mekë në fillim të fare, janë pikërisht ajetet që trajtojnë këtë tematikë. Tematikën e adhurimit të meditimit. Që njerëzit meditojnë, pritë më vëllazër se nuk mund tjetë kotë, pritë më vëllazër se nuk mund tjetë rastësi. Për këtë arsye lexoj për shemb nga surët u kafe dhe poshtë, që janë pjesa më e madhe e surëve të Mekës që kanë zbrit. Surët e para që kanë zbrit. Këto surë kanë pas një qëllim, apo jo? Kush është qëllimi këtyre surave? Që njerëzit hynë në besim. Do të thënë adhurimi i meditimit është adhurimi i rëndësishëm se e çon njeriu drejt në besim. Për këtë arsye dhe Zoti lexoi Kur'anin nga sura Tukaf e poshtë. Tematika të tilla, nga jeti në jetë, nga jeti në jetë, për madhështinë e Zotit, për fuqinë e Zotit. Do të thuash ti, po jo, njerëzit nuk është se vuajnë të kjo pjesë. Lërë se çfarë thonë, vuajnë të kjo pjesë. Do thuash ti, po pse njerëzit gjithë thonë se ka Zot, e besojnë Zotin ku dëgjojnë. Dakord, më dakord, gjithë thonë këtë mohabet. Po ideja është se mënyra se si njerëzit e besojnë Zotin është shumë problematike. Po më thoshte njëri një ditë, tha si ti them, tha babës, tha ose dikujt, nuk e di kush ishte, tha si ti them, tha që për Zotin kështu, sepse thot nuk pranon asnjë gjë nga feja. A më thotë ka Zot. E thash thuj që unë nuk besoj se ka Zot, më mush mend që ka Zot. Dhe aty do ta nxjerrësh babën zburut fare. Nuk do të ketë mundësi me fol. Thjesht do thot po ja, po sepse kështu thon gjithë. Kështë ka patë, po. Dhe këtë do thotë sa i nuk beson Zot. Po për Zotin, pjesa më e madhe e këtyre që thonë, besojmë, po, Zot ka, Zot ka, po të nga thua është të shpo mirë, ti beso se ka Zot, po, unë nuk besojmë, a mush pak me një se ka Zot. Po, atë më këshu thonë gjithë në shtjekë, përësysh. Atë më këshu kina gjithë, këshu thonë gjithë. Këj nuk është besim Zot, Zotni. Pra jo më këtë Zotin Gjellë Gjellalu, ifton njerëzit në meditim, në meditim, në meditim, që të kuptojnë se kanë bënë me i Zot, e ky Zot, e pak të gjë që një ju duhet bëjnë dhe ti është të adhuroj, si një formë falëndërimi, sepse asë gjë që ka njëri ju, nuk është pronë e ti. Edhe kjo mendje me cilën, ose kjo logik me cilën ne mendojmë, nuk është se kemi pas në gjë ndorën të. Është Zoti Xhelel Xhelaluhu i cili i ka bërë ato ndarje të fillim fare që thamë, edhe ne jemi zhvilluar, mendojmë, fillojmë analizojmë, bëjmë kritika, këtë gjonë e tjere, tjere. Edhe harrojmë që është një Zot i cili në krijoj, në formësoj, në krijoj ka ishtë bukur, ka ishtë mrekullushëm, në ekulibroj. Atëherë kërkohet për një jutë, asgjë tjetër, vetëm se të kuptoj se përse Zoti e solli. Kush është qëllimi? Shumë gjëra nga këto që ne i përjetojmë, i përjetojmë dhe gjallësat e tjera, po ku është dallimi? Atëherë ne duhet bëjmë dallimin. Dhe të kuptojmë se kemi një mesazh për cilin Zoti na ka sjellë në jetën e kësaj bote. Që është të rregullojmë raportet dhe punët me Zotin, të jemi mirë me Zotin, të rregullojmë raportet dhe punët me njerëzit dhe të jemi të mirë me njerëzit. Sepse për këtë punë, si që thamë sot në fillim mësimit, Allahu Xhelel Xhelaluhu, për këtë punë, Allahu Xhelel Xhelaluhu i ka zbritur profetët dhe i ka sjellë librat. Ky është qëllimi. Meditimi e bën njeriu që të meditojë në punët e tij. Por kur e bën diçka, kontrolloje, ki kujdes. Se këtë bësh me një Zot i cili nuk pranon çdo gjë që mund të bëjë njeriu.
Po duhet jetë ajo që ti e bën e pastër, e kulluar, e dëlir, që ta pranojë Zoti. Sepse për ndryshe të gjithë punojnë në burr, të gjithë punojnë, të gjithë lodhen. Ka shumë që adhurojnë sipas asaj që ata mendojnë Zotin. Po vallë, të gjithë do t'i pranojë Zoti? Jo për Zotin. Zoti nuk pranon nëse nuk je në besimin e pastër islam. Dhe nëse je në besimin e pastër islam, duhet të jesh i sinqert në çdo gjë që bën. Dhe duhet ta bësh ashtu siç ka bërë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Adhurimi i meditimit e bën besimtarin të kuptojë se jeta e kësaj bote nuk duhet të jetë shkas i pengimit për të fituar botën tjetër. Me të vërtetë Allahu Xhelaluhu ka krijuar dhe i ka dhënë njeriu gjithë këto mirësi, gjithë këto begati në jetën e kësaj bote. Mirë, po njëkohësisht i ka treguar njeriu se vatani i tij, atë dheu i tij nuk është kjo botë. Vendi i tij i vërtet është ahireti dhe xheneti. Kështu që nuk është i mençur ai njeriu që bëhet kjo botë shkak që ai të humbi ahiretin e tij, pengesë për të humbur ahiretin e tij. Ky quhet i mashtruar. Është si puna e një fëmie që shkon me shumë parë në treg dhe blen patatina dhe ja morin lekun e madh. Çfarë do thonë njerëzit? Thonë një gjinaf i shkretit, smer vesh. Kështu është edhe puna e atij njeriu i cili vjen në këtë botë dhe për hiç gjë humbet ahiretin e tij. Për çfarë humbet ahiretin e tij? Po për Zotin, për sejdën që nuk i ka Allahut në këtë botë. Për agjërimin që nuk i ka bërë për Zotin në këtë botë. Për besimin që nuk e ka realizuar në jetën e kësaj bote, e humb ahiretin e tij. Për diçka që i ka ranë qafë njerëzve, apo i ka hynë hak njerëzve, humb ahiretin e tij. A ja vlen? Çfarë fitoi ai që bëri pa drejtësi? Çfarë fitoi më Zotni? Çfarë mori? Çfarë mori me vete? Për Zotin ishim një ditë në një vend, pam një burr që ishte 60 vjeç. Pavarësisht se nuk i tham ne certifikatën e lindjes. Dhe ati që po bonte për Zotin, ishte duke ndërtuar shtëpinë e tij. Po më çfarë të keqë ka këtu? Për Zotin, më shkojnë mend tash subhanallahu. Ky akoma është duke ndërtu, sepse ka shpresë do të jetojë. Dhe i Zoti din ky njeri a do të ketë mundësi të strehohet në një ditë në shtëpinë e tij që do ta përfundojë mas një apo mas dy apo mas tre vjetësh. Subhanallahu, sa mashtruese është jeta e kësaj bote. Shumë mashtruese. Ne nuk jemi kundër që njëu të ketë të gëzohet, absolutisht. Mirë, po nuk duhet bërë kjo, nuk duhet të jetë kjo pengesë që njëu të fitojë kënaqësinë e Zotit dhe të fitojë ahiretin dhe të fitojë botën tjetër.